Mirë se vini në Real Story, ka qenë një javë, temi java për ne gazetarët e emisioneve televizive politike, fillon të hënë dhe sigurisht mbaron të njëjtën. Por deri tani ka rezultuar një javë plot ngjarje. Natyrisht sot është zhvilluar akti fundit, ose akti i fundit, po jo më i fundit i teledramës të atentatit të ditës premte, pra ndaj prokuroritaria Ndoja bashkë me dy bashkutar të tjerë, ndër të tjera dhe policit, shoferit i u godit rënd me dy plumba dhe sot Andi Maloku, pra rreth orës 19:00 në spitalin e traumës në Tiranë, themi është shuar, pra ka çaduar përballë plagëve të rënda, duke shënuar kështu viktimën e parë të këtij krimi të rënd. Krimi i rënd shumë dimensional, duhet thënë, jo thjesht nga cilësia e udhëtarëve, por natyrisht edhe nga petët e lakror, cilat duket se po fillojnë të hapen për çështjet e pronave, sidomos në zonën ku ka pasur më shumë diskutime, ku ka pasur më shumë përplasje, ka pasur më shumë ngjarje edhe të kronikës zez, por të kronikës zez brenda qarkut Dusit, por dhe jashtë. Siç e thash pra dhe në editorial, prokuroria e krimeve të rënda ka sekuestruar disa prej këtyre dosjeve, cilat si duket ndërlidhen me njëra tjetrën, mes tjerave dhe ajo e gjykatësit të ndjerë Skënderaj Ekonomi të vrarë në 9 shtatorin e vitit 2011 në mënyrë mafioze në mes të Vlorës. Natyrisht një çështje kjo e cila vazhdon të jetë objekt dhe proces, themi dispute, grindjes gjyqësore midis palëve të përfshirë ndër tjera dhe fiset e familja e gjykatësit Konomi. Pa humbur kohë, prezantoi të ftuarit e mi sot Robert Rakiplari, drejtori informacionit në News 24 dhe i gazetës Panorama me mbrëmje. Rakiplari, faleminderit që jemi me mua sot. Skënder Mixhosi nga Java News.al, përshëndetje Skënder. Alfred Lela nga Politico.al, përshëndetje Lela. Faleminderit që jemi me mua sot dhe urojmë mirëseardhje në program Arjan Vasiari. Mbrëmje Arjan. Do doja ta filloj me ty, pasi sigurisht kjo është një çështja temi e jo e atentatit tashmë, e cila nga pipamja kriminale e autorsisë direkte të saj duket se është temi shkencërisht e zgjidhur. Policia ka prova shkencore që provojnë që Redian Raja është autori i tashmë dhe i vrasjes së një personi, minimalisht dhe plagosjes së dy të tjerëve, ndër tjera dhe prokurorit Arjan Ndoja. Sigurisht kjo është një ngjarje shumë dimensionale apo jo? Shko, unë në fakt nuk ka ndodhë njëherë që të thyë një lojë regulli në fillim të emisionit, por e ndjej sepse më vërtet më traumatizoj shumë humbja jetës e të djalit. Ndoshta njeriu më pa faj dhe pa përgjegjësi në makinë. Në fakt, sokol, ajo që farë ndodhi tek mbikalimi i shkëzetit, për mua është metafora me lokuente për të shpjeguar Shqipërinë e sotme, për të interpretuar Shqipërinë e sotme. Shiko, që kishte në atë makinë? Në atë makinë, u thonë të shteti, u thonë të krimi, u thonë të dhe populli. Dhe populli është ai që vuan më shumë. Dhe në fakt dy bashkëudhëtarët e privilegjuar ishin krimi dhe shteti. Dhe siç ndodhi gjithmonë me popullin, populli vdes, siç ndodhi ky. Në fakt për masa e asaj çfarë ka ndodhur është qartësisht për masa e një ngjarje mafioze, tipikisht mafioze. Besoj që duhet jemi koshient, ma dhe të pak kompleksuar, themi që tashmë Shqipëria në realitetet saktuar atë saj, veçanërisht Durrësi për shumull që është një gjeografi urbane e rëndësishme e këti vëndi, fenomeni mafioz ka pësuar një metamorfoz, një hop cilësor. Tashmë nuk flitet më për fenomene apo për organizime paramafioze, flitet për mafjet mirëfillt. Pra, ne duhet të themi haptas dhe qartazi dhe mos bëjmë patriotin kur të tjerë në surmojmë dhe themi, po, ne kemi një mafja autoktone, ne kemi një mafja tonën. Tashmë ne kemi një mafja tonën. Dhe duhet bërë kujdes si mos nga trohet, sepse shpesher nga trohet, krimi organizuar me mafjen.
Jo, krimi organizuar ka një prevalencë kryesisht ekonomike dhe kaq. Mafia është një fenomen politiko-social i strukturuar e cila bashkjeton vetëm në shoqërinë e shtetit dhe të partive politike dhe të politikës në tërsinë e saj. Kjo që pëndodh sot në Shqipëri, pra që pëndodh në Durrës, në fakt nuk është asgjë tjetër, për vetëse krateri i një lave mafie që ka shpërthyer e tjere tjere, por duhet jemi shumë kujdesshëm. Nuk është se ka shpërthyer vetëm tani. Ky është një fenomen të paktën me Durrësin, por nuk është vetëm Durrësi ky si realitet, ka shumë realitete tjera. Në Durrës për shembull, mos harojmë që për të kthyer pak kokën mbrapa, një rast i ngjashëm ka ndodhur mos gaboj në vitin 2011, mos harroni, hotelin e famshëm Volga. Çfarë ndodhi atyre? Atyre ishte një investitor arab, më kujtohet, etj., i cili kishte pretendime mirë, por ndodhin disa makinacione etj. Pse e themu këtë, pse e evokoj si rast? Evokoj sepse në Shqipëri sot po ndodh një fenomen i cili në fakt është tipikisht për realitetet mafioze. Në Shqipëri mafia është autoktone, është e kapilarizuar. Këta po dhe vërtet. Absolutisht është në shtet, është në struktura drejtësis, është në polici, është në politik, është në bashki e kështu me radhë, që do të thotë se ne kemi një ofertë të madhe mafioze. Kemi një ofertë të madhe mafioze. Por ajo çfarë është shqetësuese sot për mua në vështrimin tim, është që ne kemi edhe një kërkesë të madhe mafioze. Që do të thotë individët në kushtet ku shikojnë një bashkëtesë, një simbioz mes mafias dhe shtetit, etj., përpiqen që problematikat e tyre të zgjidhin duke mbështetur tek mafia. Siç ishte në rastin e Volgës. Siç ishte rasti i Volgës. Mm. Ata kishin probleme me gjykatësit, të cilët nuk ja u jepin pronën, atëherë çfarë thanë? Ne me këta nuk bëjmë dot pazar. Atëherë shkojmë bëjmë pazar me mafien. Bëjmë drejtësi tjetër. Bëjmë një drejtësi tjetër, i themi mafias, na jep atë çfarë na takon, po t'japim vetëm një pjesë. Dhe mafia për këtë bëhet edhe po është bërë popullore në zonat ku në zonat e Italisë ku shteti ishte i dobët apo jo? Po ta marrësh, po ta marrësh ta shikosh. Po ta marrësh ta shikosh, ta analizosh fenomenin mafioz, është absolutisht i ngjashëm. Edhe atje fenomeni mafioz, ndoshta shumë më i vjetër, ata janë autentik në detyrën, por ka filluar nga problemet me tokat, me pronat, i njëti fenomen ndodh edhe në Shqipëri. Unë sola vetëm rastin, e rikujtova rastin e Volgës, që provon se nuk kemi vetëm një ofertë mafioze, por kemi edhe një kërkesë mafioze të lartë. Por po ju them unë, di unë së paku, tre raste që mi kanë thënë para disa ditësh, ku individ, njerëz që kanë një problem caktuar në administrat, apo dhe në gjykata, ishtë në fakt ishtë prokurori kjo rasti që po them unë, të cilët nuk mund të depërtonin aty, për shkak mekanizmave, në tokës, korrupsionit, porkerive, ndryshme ndodhin, atëherë kanë shkuar, kanë trokitur të këta mafiozët, jo kriminelle, të këta mafiozët, dhe i kanë zhitur problematikat e tyre. Kjo mendojnë që është jezakun shqetsuës, ajo që farë ndodhe e ti në Shkozet, është sigurisht një kamban alarmi, por që nuk bie për të parë. Themi, graviteti saj, apo i ruenca e saj, e asaj ngjarje, etj., në bën ne që të shikojmë më me seriozitet tani. Por duhet ta themi dhe ta pranojmë, nuk ndodh për të parë, ka kohë që ndodh dhe unë pyes, po mirë, më zotëri dashur. Për atë s'ke dila ekonomin e shkret, etj., u tha, u bën e time, etj. Nuk u bë asnjë. Nuk u bë asnjë. Sot që kemi një prokuror plagosur, etj., kemi kapur edhe një bandit, apo një mafioz që një Sidoni, tjetër, sot ne po përpiqemi të riartikulojmë, të rielaborojmë një proces, a më falni, një problem, i cili është një problem shumë i vjetër në të vënd. Shiko, njerëz të drejtësisë në vështërimin tim mund goditen vetëm për dy arsye. Ose se luftojnë bizneset e krimit, ose se bëjnë biznes me krimin. Nuk ka një rrugdalje tjetër. Unë nuk e di nëse ky prokurori, ky Ndoja, është duke bërë biznes me krimin, këtë s'mund ta them. Por jam i sigurt për një gjë. Tu thosh me krimin, është një provë e qartë
që ti nuk je duke luftuar bizneset e krimit. Tashmë dhe ligjore. Mua kaq mjafton. Tashmë është ligjore për një prokuror i cili nënshtrohet. Po, ajo aty ka shumë gjëra, e kupton, por unë duhet ta shikoj në terma makro etj. Dhe të kapja fenomenin. Okej, Rakiplari, praktikisht jam dakord me atë që thot Ariani që ndoshta kjo e bën interesante çështën sepse kemi një provë konkrete të një veprimtarie mafioze apo një akt të një veprimtarie mafioze. Por Vasari thot me drejtë që ka ndodhur edhe më parë, po pse pikrisht tani kjo ngjarje po shikohet në një dritë tjetër? Duket sikur, nuk e di, mund të jetë efekti i reformës në drejtësi, mund të jetë efekti i SPAK-ut, i BKH-s, cilët pritet ngrihen, që mund të jetë fakti që edhe njerëzit e drejtësisë ndoshta janë pak ndjehen pak më të sigurt për të ndërmarr një veprim caktuar se e dinë që kanë edhe një mbështetje jo thjesht popullore nga pas, po kanë edhe mbështetje të tjera. Pra, cila është arsyeja pse kjo dosje tashmë duket sikur nuk do të ngeli vetëm tek vrasja dhe tek urdhëruesit e thjeshtë saj? Sokol, un kam dy këndvështrime, dëgjova me vërejtje, me vëmendje zotin Vasiari, që mendimin e cilit respektoj. Edhe për mua ka dy këndvështrime në parit e kësaj ngjarje. Do ta shtjellojmë gjatë, por do t'i them, pra do të futem pak duke qenë se jam marr domethënë me detajet gjatë gjithë kësaj kohe për shkak të punës që kemi dhe mendoj që dy janë momentet. E para, sipas meje, njëri është efekti i reformës në drejtësi, pa diskutim, që në këtë moment edhe krimi, edhe prokurorët, edhe të gjithë ata që ndihen pjesë e të vetuarit, sigurisht po lajnë sa edhe shteti, madje, mundohen të mbyllin letrat. Politika, krimi, drejtësia etj., po mundohen që të zgjidhin sa më shpejt që të mos ngelen në dorë të SPAK-ut apo në dorë të një drejtësie të re që po vjen. Momenti tjetër është që kjo drejtësi aktuale, pra drejtësia si them unë që është midis, nëse nuk kemi as drejtësinë e kaluar as drejtësinë e re, themi është një lloj drejtësie tranzitore, është më qesharake se sa ajo që ishte, domethënë mjafton që të marrim rastin sepse po futemi ndoshta në një logjik tjetër, po mjafton që të shohim se si janë se si sot dy segmente, pa dje dhe sot dy segmente, të themi socialiste në drejtësi, siç është kryetari i KLP-s apo prokuroria e përgjithshme, nisën më njëherë hetim disiplinor për prokurorin, ndërkohë që ai është në një është pjesë e një hetimi penal që po e bëjnë dy prokuror, të cilët në dinim time njëri prej tyre ka kaluar vettingun dhe njëri është duke kaluar vettingun. Pra në këtë kuptim, në rast se do të kishte, pra unë i referohem edhe deklaratës që ka pasur prokurori Ndoja, për cilin jam dakord me Vasiarin plotësisht, ka shumë dyshime, të udhtosh në makinë me, pra nuk është se prokurori është në anën e drejtë apo në anën e mirë etj. Prokurori ka drejtësitë e veta në të gjithë histori. Por mendoj që në qoftë se do të ishin gjetur ato dosje, për shembull dosja sekrete, dosja e pronave, dosja e sekrete që është vjedhur e postës në turrës, në makinën e tij apo dosja e sigurisht është prop kriminale. Jo, ai duhet të arrestuar direkt, nuk edhe ai e thot këtë gjë, edhe ai ka deklaruar këtë gjë që në rast se do të mishin gjetur, mund të mishin vënë pranga, dhe praktikisht të ta do logjika që të shkoj këtu. Ne nuk e dim si do shkoj më tej hetimi. Por ajo që s'po arrihet me prokurorin nga pikpamja penale, pra sepse një hetim penal kërkon prova në gjykatë etj., dhe kurse po mundohet të bëhet me propagandë nëpërmjet këtyre zotrinjve të tjerë, pra zonjës Marku dhe zotit Ibrahimi, sipas meje. Pjesa tjetër pastaj këndvështrimi i dytë i historisë është që më tepër me këto sumora se këto ato të dy themi hetimet procedurale, qoftë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, qoftë nga prokuroria, po për deklaratën e tij, pra. Lidhen me deklaratën e tij për pasjen e një zyre ligjore. Të cilën unë nuk e besoj. Për unë këtë deklaratën e tij. Pra ai ka prokurori ka mohuar që ta ketë bërë deklaratë. Por kjo është një histori tjetër, ne mund ta diskutojmë edhe. Pastaj kjo është histori tjetër, pastaj kjo mund ta diskutojmë. Kjo pastaj nëse ti e thua një gjë ndjes, pastaj një gjë tjetër drejt, pastaj gjë tjetër darkë, tu pastaj nuk. Jo, mund të hyjmë tashaj. E vërteta është, shikoj, Sokol, e vërteta. Unë nuk po më prandaj tash nuk po merrem me këtë, por fakti që prokuroria krimeve të rënda ka marr tash, më ka sekuestruar dosjen. Pa diskutim. Kjo është them unë te kjo e shoh lëvizje. Mund të shkoj edhe më tej se kaq, dhe mund të them, prandaj po them që për figurën e unë as kam smar përsipër ta mbroj prokurorin sepse vetë fakti që ai ishte në makinë me një person të skeduar për çështje kriminale dhe jo nuk është i dënuar se prokuroria dhe policia asnjëherë nuk e ka thirrur këtë person.
Ky është një person me lidhje në pushtet, vllai i tij është drejtori postës së Durrësit etj etj, pra është një person që ka pasur fuqi në të gjithë zonën aty, dhe me efekte edhe në pushtetin lokal, ndoshta edhe qendror, që por unë mund të hyj edhe më tej, është gruaja e prokurorit, ka qenë avokate një personi që ka qenë përfitues i një prone të madhe në gjinë e Lalzit, po. Dhe ky është një me sa di, me informacionin që kam, është një peshkatar, një që quhet, nuk e s'po kujtohet as emrin në këtë moment, një peshkatar i cili ka përfituar një tokë shtet rreth 70.000 metra katror, të cilën pastaj e ka që është thuajse në kufi të pabesueshme. Në kufi të pabesueshme, dhe më për më tej, avokatura e shtetit dhe bashkia e Durrësit që kishte në krye zotin Dako, nuk e ka apeluar këtë vendim të skandalos të gjykatës që ky merrte, që një peshkatar atje merrte 70 apeluar. Po sigurisht nuk është apeluar, dhe në momentin që është marrë vendimi prerë, ky zotëria ka shitur këtij personit që ka qenë në makinë me gjitha indicet janë që kjo nuk ka diskutim. Dhe çështja e dytë që ndoshta po zgjatemi, çështja e dytë është fakti që këtu kemi tre elemente të përfshirë. Pra, njërën anë është prokurori me dritë jetë e veta, i sulmuar nga qeveria për një moment, por thuhet që faktet janë që më parë ky nuk ka pas probleme me këtë majorancë për në veprimtarinë e vet. Kemi një person tjetër. Pra le të themi akuzat që kanë ardhur nga qeveria, kanë ardhur në momentin që kanë ardhur në momentin që janë prekur interesat e qeverisë. Pra është janë prekur me drejtorin e kadastrës. Pra kemi një person tjetër. Arrestoi për pronat sigurisht në gjinën e Lalzit. Kemi një person tjetër në gjinën e Lalzit. Gjinën e Lalzit sigurisht dhe në Hamallaj. Pra, gjinën e Lalzit dhe në Hamallaj. Pra ky duket se është prokurori i gjinën e Lalzit dhe i Hamallaj. Të mund ta themi pa frikë, po. Kemi në makinën e tij një person të skeduar për probleme kriminale, do të thotë se nuk është i dënuar, por nuk është vendim gjykatë i dënuar, skeduar. I cili ka vllai i tij është drejtori postës së Durrësit, drejtori postës së Durrësit, postës së cilës u vodh posta sekrete e prokurorisë, dhe aty nuk i hyri asnjë gjem në këmbë, dhe ju vodhën dosjet e pronave të gjirit Lalzit. Prapë, përsëri. Po, edhe kur u vodh prokuroria e Durrësit, prapse u vodh përveç postës sekrete, u vodh edhe prokuroria e Durrësit, dhe u vodhën po dosjet që kishin lidhje me pronat në gjinë e Lalzit. Pra, një person i cili opozita aktuale e ka denoncuar për blerje votash, për kërcënime etj etj, pra me lidhje dhe për rastin e Fadimitrit, pra pa diskutim, pra jo, unë do ta lidh pjesën e pushtetit, pra ky ka lidhje me qeverinë, me ka lidhje me pushtetin lokal minimalisht, dhe pastaj lidhje të tjera. Dhe ndërkohë, atentatori për të cilin policia edhe prokuroria ka prova, dhe sot ishin paraqitur prova të reja për atë, edhe për sa i përket dhe armës, edhe me sa pash kolegen Klodiana Lala thoshte që prokuroria kishte një provë të rëndësishme mbi një makinë, mbi këtë makinë që kishte një video që kjo e ndiqte në pjesë të tjera të rrugës të autostradës, makinën e prokurorit. Dhe edhe ky person, pra, edhe atentatori, edhe ky gjithashtu i afërmi i deputetit socialist, gjithë fisi i tij, drejtor poste, drejtora etj etj, pra ushtrojnë gjithë pushtetin lokal, domethënë të në gjithë fushën, dhe kemi thash një, dhe logjika është kjo që sot kjo lloj drejtësie që kemi sot i shërben ose politikës, pra ose partisë në pushtet, ose krimit. Dhe qytetarëve, jo, qytetari siç e tha pasjari, ishte në makinë për shoferi dhe mbeti viktimë, pra. Ishte shumë simbolike pjesa e, dhe viktimë është gjithë shoqëria praktikisht, jo vetëm ai që ka vdekur praktikisht. Në kjo.